Jam Istela Kolgega, 18 vjeç dhe vim nga Pogradeci. Që e vogël kam pas dëshirë dhe ëndër që të jem pjesë tek Miss Shqipëria dhe sesa kam bërë realitet. Tek Miss Shqipëria kam ardhur për një eksperiencë të re dhe pse jo të tregoj për atë në të ardhmen. Familja ime përbëhet nga 6 pjesëtar, motrat e mia dhe dy prindrit. Jam shumë e lidhur me motrat, sidomos me motrën time të madhe. Daj çdo sekret me to. Flas domethën për çdo gjë që mund të kem, ato janë të parat që un do i them sekretet e mia. Jam shumë e lumtur dhe shumë krenare që kam ato afër vetes. Un jam një person shumë miqësor, mund të afrohem shumë shpejt, mund të përshtatem shumë shpejt. Mua më pëlqen shumë kafshët, jam shumë e lidhur me to. Hobbit e mia janë kërcimi dhe këndimi. Nuk i kam praktikuar këto, por që janë talentet e mia dhe që merrem shpesh herë në kohën time të lirë. Në kohën time të lirë mund të lexoj edhe libra, të merrem të argjoj kohë me familjen dhe me miqtë e mi më të afër. Gjëja që do doja të ndryshoja në botë është bullizmi, sidomos tek fëmijët në përshkolla, në për vende publike ku kam parë plot fëmijë që janë bullizuar dhe mendoj se kjo është një gjë që duhet ndryshuar, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën. Pikë së pari nga vetja ime që mundohem që të jem sa më e sjellshme me të tjerë, të mos i ofendoj, të mos i përbuz, të shikoj ata njësoj si veten time, të i respektoj po ashtu. Dhe ndryshimi pikë së pari fillon nga vetja dhe pastaj nga të tjerët. Eksperienca më e bukur që kam pasur deri tani më sot është pjesëmarrja në Miss Shqipëria. Është një eksperiencë që s'kam për të harruar kurrë dhe jam shumë e lumtur. Në kohën time të lirë lexoj libra dhe merrem me hobbit e mia që është shkurtësimi edhe këndimi. Isha shumë emocionuar dhe në një moment ku po lexoja kontratën, ndjeva një lloj emocioni shumë të madhe dhe nga emocionet e shumta, një herë më ra të fikët, besoj që mos më bie prapë në natën finale nga emocionet. Çfarëdo që të ndodhi, unë jam shumë e lumtur që jam pjesë e Miss Shqipëria dhe tashmë ëndra ime është